Shikues ndëruar të televizionit të bojnë një përshëndetje. Jemi sërish së bashku para se të shohim materialet të cilat pra i kemi realizuar sot. Dua t'ju njoftoj me informacionet e fundit nga Instituti i Shëndetit Publik mbi gjendjen aktuale pra në Maltëzi, ku nuk kemi asgjë gjatë ditës së sotme ndonjë rast të konfirmuar pra në Maltëzi me koronavirus. Nga 324 persona të cilët ishin të infektuar që nga shfaqja e këtij virusi edhe këtu tek ne, deri tani janë shëruar 266 persona, ku mbesin pra edhe 50 persona të tjerë të infektuar, të cilët janë pra në shërim e sipër. Ndërsa në këtë momentën do të ndjekim materialin e parë, ku ne kemi vizituar pra familjen e Dibra për të parë se deri ku kanë arritur me punimet, ku është duke punuar pra shtëpia e kësaj familje, ku po menaxhohet nga disa aktivistë të cilët janë paraqitur që të ndihmojnë, bëhet fjalë për Nikol Gegaj, Nikol Berishaj dhe Dolu Gjuraj, të cilët kanë bërë grumbullimin e të hodhave nga donatorë të shumë të cilët janë paraqitur që të ndihmohet kësaj familje dhe që të kenë shtëpinë e tyre. Atëherë punimet pra janë drejt përfundimit, ka edhe disa materiale të ndryshme të cilat nevojiten, por do të ndjekim në këto momente materialin se deri ku kanë arritur që të përfundohet kjo shtëpi. Po, faleminderit parit që na përcjellni, që vini të informoni, domethënë krejt Malsin se çka kemi punuar, domethënë nga ato aksione që kishim përpara na si grup, domethënë iniciativë grup humanitar apo këshill humanitar, kem punuar sparit jashtë, kem bën një pjesë trotuarit, gati krejt, vetëm pjesa e parë me një pjesë këtu anash është e punuam diçka pak, tjetër krejt komplet domethënë e kem, krejt cokun e shtëpisë, domethënë sa ka lye, mas pak kanë lye me 2 duar, edhe krejt ajo është bashkë me këtë hymjen tek podrumi. Pastaj siç jeni vet këtu keramika, avon krejt domethënë është shtruar keramika. Fasada demix, domethënë kjo pjesa faqes anësh përpara, edhe pjesa anej nën djath krejt është vonë, domethënë me duke fal donacioneve tjera. Pastaj vazhdojmë brenda. Gjithashtu me punë është më keramika poshtë, keramika është vonë këtu, domethënë në kuzhinë, në banjo, dhe trotuar edhe në terasë balkon të vogël anej. Pra si shifni, domethënë janë vendos krejt dyert. Ndryt shumë jemi munduar me gjejnë, domethënë me një çmim të arsyeshëm, kem fituar domethënë çmim në zbritje, edhe krejt dyert janë punuar. Këtu është bën laminati. Mos si shihni domethënë në këtë të 3 lloma, fjetjes janë llomat e fëmijëve, edhe llomat e çiftit Dibra, është bën laminati. Krejt të vendos domethënë, edhe shihni edhe pjesën e nej. Mo krejt si shihni edhe pjesë që përmenda përpara. Të balkonit, edhe ajo është lye, krejt domethënë, edhe vendos keramikën. Mandej kemi banjon. Ju shihni komplet, domethënë është vënë keramika. Disa pajisje këtu që na i kanë bërë donacion, ende nuk e kemi kompletuar banjon, kemi edhe vaskën, tushin, domethënë për banjo, edhe disa pajisje tjera me çesme, me ato gjëra që na mungojnë për të futur në funksion të banjës komplet. Vazhdojmë tek kuzhina. Pra, si shihni këtu në pjesa e kuzhinës, këtu krejt keramika është e vendosur. Në pjesë të llomë pritjes, e cila është e lidhur bashkë me kuzhinën, domethënë është vendos parketi. Parketi domethënë klasik, në mënyrë siç duhet, edhe shihni këto pajisje, krejt këto që na janë sjell fal donatorëve, domethënë, cilat do t'i lexoj, domethënë do vijojnë pastaj në listë se cilin veç e veç. Këtu kemi shporetin, koftorin për dru, ne kemi makinën e rrobëve për larje, kemi frigoriferin, kemi televizorin, kemi një tryez linën me 6 karrika për në kuzhinë, domethënë, ku do të hajnë ushqimin, ku do të jenë apo ajo është pjesa, domethënë, krejt gjitha që janë donacion. Po ai sparit na 3 Nikol Berishaj, Nikol Gegaj edhe unë kem filluar aksionin e kem shkuar në për firma, në për njërë që kem menuar se donaciojnë, mas anej emisioni juj, për ata edhe u falenderoj se mas emisionit juve, që është pasë, është nevoja e madhe me i ndihmu kësaj familje, janë lajmëruar njerëzit për Austrijet, për Amerikët,
Do me thonë, emisioni e ka animua këtë aksion shumë. Tash Nikol Gega është marrë ma shumë prit me këtë punë, na i kem ndihmuar ka pak edhe jem bashkanxit veç për imësina e për gjana kush sa ka dhënë çka është punua mas miri do t'ju tregoj ai. Na menojmë me vazhdua me aksion, është kanë situata si janë, kanë gjitha i kuptojmë, po tash për me përfundua krejt këto punime, menojmë me vazhdua me këtë aksion. Okej, si që folim edhe përpara, si që sqarova, domethënë tash do të këtë listën që kem filluar grupi ynë, domethënë për Posmet edhe Nikol Berisha edhe Dot Lulxhuraj, do t'i numroj edhe herë do t'i përsis disa që kem pas edhe në deklaratën e kaluam edhe këta të cilët kem vazhduar me punime. Viktor Marku Dreshaj, edhe Rentakari DSG, domethënë 1000 euro, Castellana Anton Vulaj 100 euro, Vasil Noshi Celi Camaj 100 euro, pastaj kem $100 që nuk deklarohet, Alkro Malotnicaj 50 euro, MG Trade Marian Gojqaj 50 euro, Kroni Gjon Dushaj 50 euro, Mark Nikola Lulxhuraj Detroit 100 euro, Kafe Bar Mistik Zev Gjokaj 50 euro, Nikolnik Prenlaj 100 euro, Qebaptoria Saraj Nihat Pepić 50 euro, Pal Dreshaj 50 euro, Lindon Suvi Gjokaj 50 euro, Rako Camaj 50 euro, Market Mario 50 euro. Pastaj përsëri edhe $100 tjera që nuk deklarohet. Pastaj kem Zefin e Gjokolës me $100. Kemi domethënë disa donacione që kanë dhënë 20 euro, 10 euro nga disa afarista nga qendra e Tuzit, Mars, Mit, Kërniq, Matahari, Bohem, Tinas, Libertas, Vajo Prnkoçaj, Star Cafe, Shtefan Gjoka, gjitha janë vlerat 185 euro që kanë dhënë nga 20 euro, 15 leci si kush. Pastaj kemi një donator të madh, domethënë Marian Apomecin Stanaj, krejt keramikën e shtëpisë, domethënë bashkë edhe me podrum. Krejt domethënë keramikën e ka dhënë. Firma Dusal Agrondushaj, pajisje dërbanja, ato të cilat i kishte në disponim, domethënë kishte lavamanin, kishte për toalet, domethënë disa gjëra ndoshta i keni pa nga pamjet. Nuk e kem kompletuar me banjon ende, na mungon vazka, na mungojnë çesme, na mungojnë edhe disa gjëra tjera për me dash me kompletuar banjon. Pastaj Mark Gegaj ka bërë krejt punimet e laminatit, 3 llomave, llomës pritjes të parketit, domethënë klasik, dhum ku ka ndihmuar edhe një shok i tij Lazar Pejović, domethënë vlerat i ka po 450 eurosh. 70 metra katrore parket. Deo Mall, Dednik Prenlej, let thasë ngjitës për keramik, kem donacion. Pastaj Kafeteria Fratelli Vllazni Gjonaj, Deo Kola 50 euro, Vikran Deo 50 euro, Sim Company 50 euro, Palma Deo 50 euro, Ded Vukaj me familjen nga Bardhaj, domethënë $50. Pastaj Vasili Markolës, ai ka dhënë 200 euro plus siç e pa shporetin për dron, vlera e 450 euro të cilët e ka ble. Alex Pashku Stanaj. Alex Pashku Stanaj domethënë na ka dhënë me ato $1300, kem ble dyert, 5 dyert me brava komplet gjithçka. Edhe tryezën me ato 6 karrika për trapezari dhe më vlera $1300, më krejt kompleti. Okej. Celi Dushaj 100 euro, Rok Zevdasha Lulxhuraj $100, lomën e pritjes me 2 kauça dhe një fotel, domethënë e cila nuk është këtu sepse jemi duke u përgatitur me bojadisjen. Por presim një aksion të vazhdojmë, domethënë se s'kem na kanë munguar mjetet, domethënë vlera e $500 dhe nuk deklarohet se kush është. Pastaj frigoriferin, siç e pa atje, makinë rrobëve për larje, edhe televizionin vlera e €1200 euro. Edhe këtu përsëri një person nuk deklarohet. Dhe në fund kemi firma MDS Network, firma e kryetarit të komunës Nik Gjeloshaj, cila jep €200 ku kem ble disa pajisje, domethënë për me punimet të trotuarit, kur është punua, edhe kur është punua fasada me ato mjete, domethënë krejt këto punimet me këto donacione shihni që janë bërë nga aksioni që kem filluar ne, domethënë këtë vit. Në kajtë bajegi mirë puna edhe pse ishte kjo smunja koronës, ne para 2-3 jave kur ishte lejuar me kem filluar domethënë kam marrë një leje që mirë të fillojnë të punojnë dhe mas nishme kem vepruar dhe punuar.
Ta shifni këtu përpara kemi këtë pjesën e Ploçës, e cila kanë plan përpara, mirë po fatkeqësisht përpara ai grupi nuk e ka pas punuar pas planit e një shok i familjes Dibra për le pupit bashkëpunëtor, domethënë Vesko Vučinić, e vlerën e 1000 euro krejt punime që e bën të lidhen me shkalla. Aja është punë që e kanë bërë ata direkt, domethënë janë duke ecur edhe këto punime së shpejti, besoj të hanën do të qitit edhe kjo Ploça bashkë me shkalla që të përfundohet edhe kjo pjesë. Pastaj dyert na kanë ndihmuar Zef Nikolaj me i vendos dyert, e falenderojmë shumë që ka pas një ditë gjysmë gati 2 edhe me djalin na kanë ndihmuar me i vendos dyert. Sheki, ky mjeshtri që ban kreti ka bën me një çmim them shumë të vogël, domethënë krejt këto punime që shihni që bani vetëm sepse e njeh edhe pupin edhe krejt familjen Dibra edhe ka pas dëshirë ai vetë të kyçet të ndihmojnë. Mark Gjokaj, domethënë ka bën vendosin e keramiks, krejt të terasës, këtu shiçeve shihni krejt falas. Është kanë këtë falur me donacione. Aty ku s'kem pas mundësi, domethënë të gjejmë apo në atë moment të gjejmë doni mjeshtër të lirë, ne i kem paguar mjeshtrat, domethënë sa i përket edhe aty, domethënë Sheki Kajoshaj, edhe ai me një çmim shumë të vogël ne ka bën vendosin e fasadës, domethënë këtë fasadës anën përpara dhe anën e djatha nga ana ime, domethënë edhe ajo pjesë. Kretë kjo, them, është bën vërtet njerëzit janë paraqitur, domethënë do të them se shumë edhe mas emisionit tuaj u paraqiten, u lajmëruan domethënë në një mënyrë dërguan mjetet nga këtu apo nga jashtë, le na suportuan që të vazhdojmë. Na ka mbetur domethënë them si detyrë ne tash për me i futën në shtëpi se si plan është kanë diku ka Pashkët. Besojmë se deri ka shnatoni, them me këto data, po lidhna fetare, më fillimi i qershorit kishte me vijë nëse kemi në plan tash këto ditë vazhdojmë aksionin, përse ne si grup edhe në disa vende që na kanë paralajmëruar se do të na ndihmojnë, që të bëjmë punime, domethënë kem brenda pa përfunduar domethënë me bojadisjen brenda. Eventualisht nëse gjende do një sponsor edhe për fasadën e jashtme, por më rëndësie kemi herë brenda aty jemi përqendruar. Kemi disa punime rreth dyrëve, dritareve të pakryeme, edhe banjon nëse mund ta kompletojmë, domethënë me ato pajisje që na mungojnë për me dashur me kë them edhe kemi mobilet për këto 3 lloma që aty vërtet nuk kemi mobilje se si thash llomën e pritjes se kemi, domethënë na mungon edhe kuzhina, pjesa e kuzhinës aty ku e pa, domethënë aty mungon gati më futun funksion ajo, vetëm na mungon edhe kuzhina, ndoshta edhe një tavolinë për televizor, edhe një tavolinë e vogël aty, te lloma. Këto janë domethënë një si plan që e kem bën e besoj se këto mesazhe edhe këtë punë tonë që e kem bën, domethënë bashkë me njerëz të mirë, me donator të cilët e kanë ndihmuar që të gëzojmë këtë familje dhe sa më shpejt të futet në shtëpi të vet. Kjo që më ka ajo çka është si detyrë jone tash për tash, domethënë çka them, e kem domethënë si ide, por ajo ndoshta të drejtohen në Shtetet Bashkuara të Amerikës, disa organizata që ndihmojnë ndoshta edhe mbulesën mbi, sepse kjo Ploçë kur është vënë janë bërë disa lëshime, lëshon ujë në disa vende, tash për tash mund të hinë, por vjeshta apo dimri i vonë vështirë se nëse nuk e bëjmë një zgjidhje edhe që të bashkojmë edhe të hollat edhe për atë pjesën e pullazit. Çka të themi, ju e faleminderit edhe një herë që na përcjellni, na do të tentojmë që sa më shpejt të vazhdojmë këto punime, dhe këtë mesazhin ton të ndëgjojnë ata që duan të ndihmojnë, mund të drejtohen këshillit, domethënë edhe një herë mua si Nikol Gegaj, pastaj Nikolës Berishaj dhe Dodës Lugjuraj, apo vetë pronares, domethënë edhe pronarëve edhe familje Dibra, si pupin se na njohim si pup shumë martën, që vërtet këta fëmijë të shkëlqyer që i kanë të gëzojmë dhe të gëzohen me këtë sezon të ri, domethënë edhe shpresojmë që kjo smunje që jemi ballafaqur të dalim përsëri fitimtar si çdo herë siç ka dalë edhe tash Malësia. Këtu ndoshta mund të bënë një pamje
në kamerë mund të merrni nga lista e donatorëve të më parshëm, të cilat i kemi në evidencë, domethënë ato nëpërmes televizionit mos i lexoj përsëri se unë i kam pa lexuar përpara, domethënë këto janë ka bënë me punime përparshme. Aty domethënë krejt do të shifen nga pamjet të besojnë në kamerë që ju do të lejoni domethënë disa sekonda që të shohim. Faleminderit edhe një herë që na përcjellni.